Bashkëpunimi privat-publik është një ndër dimensionet kryesore që do na ndihmojë së pari për financimin e sistemit, së dyti për përmirësimin e cilësisë dhe së treti për t'i dhënë kuptim gjithë mënyrës se si ne do ofrojmë shërbimet e formimit profesional. Pse? Sepse ne bëjmë kurse dhe ofrojmë aftësi pikërisht për qëllim që t'i shërbejmë sektorit privat i cili do të hapi vendet e punës. Veçanërisht në rastin e Kosovës ne po punojmë dhe delegacioni jon ka qenë javën e shkuar në Prishtinë për të bashkërenduar planet në koordinimin e hartimit të kurrikulave, të shkëmbimit të eksperiencave, të bashkëpunimit në fushën e teksteve për arsimin profesional, për qarkullimin e kuadrove dhe për përdorimin e ofruesve të shërbimit. Se sa është përqendruar Kosova në arsim profesional, flet vetë fakti se nga 117 shkolla gjatë 1% të sistemit të arsimit të mesëm të lartë i përket arsimit profesional. Do thotë në Kosovë janë mbi gjatë 6000 nxënës që vijojnë arsimin dhe arsimin profesional. Dhe sfida e veçantë do të ishte mungesa e teksteve dhe mjeteve mësimore për këtë sferë të arsimimit që besoj bashkarisht me Ministrinë e Shqipërisë do t'i arrim që t'i kalojmë.